Pak u acarova në atë ushtarin, e bona një gjest kështu kogja tash për drejtim ti. E thash: "Pse po dezinformon, të vras si qenin." Ai Abedini qohet m'jau fut zolle, ka pas zollën, po ja fusin snajper në ballë, Abedini. Si ka pushu breshëria, jem qu tani gjysëm i ngritur edhe kum gjujt në drejtim shkive. A brrrr. Vjen Brahimi, ju thëm ushtarëve: "Shpërndanu në për qëto proje, rrini ka 3-4 metra larg, do që më na bo spira shkijet me granata." Si breshër bishin granatat. Po Zoti i madh, edhe kemi prit aty dej sa ka shkuaj të bunkeri. Kur o kthy, ai takohet me Ramadan Dreshin. Edhe Ramadan Dresha s'ka informata hiq qysh o gjendja nalt. Shkijet veç ishin pa hi. Ati pozicionu një farë pjese. Edhe ai s'ka pas informata, ka thënë: "Po gjendja është mirë." Unë më thot një ushtar Ademaj, thot: "Komandant," thot, "po si o vra Ismet Bici. Ismet Bici, Gjafer Mehmetaj, e të Gulinova, ne këne dhe unë, s'kisha informacion, a ishin pjesën tjetër." Edhe kur thot, a Ibrahimi thot: "Po gjendja është mirë nalt." A din? Edhe kemi vazhdu, nëse unë pak u acarova në atë ushtarin, e bona një gjest kështu kogja tash për drejtim ti. E thash: "Pse po dezinformon, të vras si qenin." A din, se më thonë që ai kish pas informatat mirë, a kupton? Po pika komanduse, kontrolluse në atë kohë që shokon ofanzive madhe, dikon ka morë fryme dhe o prish zinxhiri. A di, fatkeqësisht. Edhe kemi vazhdu na malit përpjet, do thot, i thëmë unë, me vedije drejt vdekjes. A din, me vedije drejt vdekjes. Në thojza. Edhe kur kemi shku në qatë pjesën kur shkijet janë konë të vendos, ato të na përcjell mirë, po tu munu më na nxonë gjallë, e kum kalu një farë gardhi, e kemi kalu faktikisht, unë isha i pari që aty, edhe Florim Demaje, Valdet Demaje, Agron Blakaje, Hajru Shelezje, Zyrafete Lajqje, Blerim Rexhaje, e shumë është Arta, Milazimi, Gjelali, Sali Rexha, shpresoj mas i hi kujnë hak, do të thot, kur e kemi kalu aty gardhin, na vjeshin prej malit mas nalti, na gjyshin me snajperka, me shurdhus edhe dum dum. Atje dum, veç kur na bëjket bari tup, tup. Thash: "E djem, fut në më qëtu mrena," i thash, "edhe shpërndanu se diçka nuk o mirë, a shkijet neve të na përcjell." Qysh janë shpërnda ushtarët, unë tu vrapu, jem hi një farë proje edhe përpjet, veç kur në distancë shumë t'afërt, ish kur kum pa që ka lëviz diçka, kur ka plas batarja. Pam, t'jem gjujt në prru. Ata tjerët janë konë ma në fushë, do thot, edhe Skënder Maraj, edhe Bujar Visoqi, dëshmorë që kanë ra, edhe Abedin Dervishaj, dikush thot, jëm panik, jo anej, në qato hudhe që i kanë bo shkijet, në qato hudhe, në qatë breshëri që s'disha kryt ku e kam, bike zall e spirat listave pe ta anëve në atë pru, po unë isha ma sigurt, veç me naj bombë kanë mujtë më mvrasë, për ndryshe nuk më ishin më mvrasë, jem konë kështu. Edhe më kam mbulu krejt ai lëmshtimi për mi trup. Ai Abedini qohet m'jau fut zolle, ka pas zollën, po ja fusin snajper në ballë, Abedini. Çfarë, jo hero. Jo po mbi hero, engjëlla. Është, është pak më fol. Është pak më fol për ta. Skenderin, Skender Maraj, nuk e di qysh e, ushtarë tjerë e din, do të thot, ku e ka kap lumi, qysh e ka kap lumi, a Bujarin e ka kap barkut. Bujar, Bujar Visoqin e ka kap barkut. A Izetin e kanë kap snajperk në gjunë njëjtin vend dy herë snajperk e kanë godit. E si ka pushu breshëria, si ka pushu breshëria, jem qu tani gjysëm i ngritur edhe kum gjujt në drejtim shkive. A brrrr. Bomba s'keshim. Trëmblona s'keshim. 60 fishek e kum pas. Edhe një snajper jugosllave me 5 fishek. Kur kum gjujt me snajper jugosllave, fishekun e parë mu ka, mu ka, mu ka koqit. Po e kum pas, e kum pas këtë këtë pistoletën 15 të komandantit policisë Rakoshit, e kum pas në brez, edhe se disha çka është më ra n'dorë të shkive, kur, kur, kur në momentin kur, kom, kur kanë gjujt ata, edhe unë jam gjujt e jam ra poshtë, asi e kum këqyr e e kom revolën, se ke, ke hudhje kogja, kogja asi. Edhe tani, kur jam tërhjek të poshtë, ju kum thonë këtyne, tërhiqnu, tërhiqnu. Kur e kum pa e, Hajrush Elezin, ndjes pas, se edhe ai ma vonë vra, Zyrafetin e Artën e Florimin e krejt këta tu tërhjek nëpër pluma. Që është, është e pabesueshme ata njerëz që s'qenë bo t'spirra. Jo mu vra, mu vra po se po, po mu bo t'spirra. Edhe janë bashku me mu, edhe thash atyne që to pej qëti gardhi vetëm një mënyrë na muj më pështu. Vetëm një mënyrë. Më bo hudhje. Po ish prroj, hujt e mëdhej, as më ishe më hi për funi, po për mi ish problem më këcy. Edhe unë veç e kum gjujt kallashin, edhe kum këcy fluturimthi. I bjen, bjen një metër e gjysë. Isha i përgatitun? Thash vetëm qështu. Kur kanë këcy ata dy qysh, kur e ka kap, hu, kur e ka kap atë hu gardhi Zyrafeti, me këcy gardhin, i, i ka met hunin dorë, ja kanë qkap me, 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 me pej gjujtjeve. Batare bëshin atë gardh. Po thëm po, Zoti i madh edhe nuk di as vetë qysh kemi pështu, e bujari ka met aty, s'kemi pas shanca me tërhjek. Atë që është, është, është dhimt e madhe, është dhimt e madhe, po unë se kum pa bujarin, as se kum pa Izetin, as se kum pa Skenerin, as se kum pa Dafin. Dapin. Edhe nuk, unë nuk i kum pa, se fizikisht jem kon, jem kon larg tyne. Po, këto për Dapin kallxova qysh jenë dëshmitarët okular, qysh o qu, o qu me jau, me jau lëshu shkive zollë. Dhe të aty tani me, me, me Agronin e, me këta Florimin e me Valdetin e me Blerimin e me Zyrafetin e, e të tjerët, e, jemi nda. Ata janë shku në drejtim të Vrellës, a këto Xhelal Hakaj edhe Sali Rexha, ata janë konë afër Izeti. E ata kanë arrit në pjesën tjetër me tërhjek veç Izetin, se ju ka thonë parë Zotin mos më leni. Edhe e kanë kap, po derisa ka ka ra poshtë pej o tërhjek pej asaj pike zjarrit, ai thuja veç veç gjakderdhja e madhe dhe i ka ka dhon ka dhon jetë. Edhe na me Arben Arben Januzaj rebelin kemi vazhdu në drejtim bunkerit.